Prayjita Jaleshaver Nagar was. Shreya Prasanna, the Rabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Pamir Siti, Shok Siti, Rajit Pesimtar with the theater, Dibin, Rubin, Pengambe, sallallahu alayhi wa sallam. Rajamat and Dershom Deve Sot, Nagatako, Shum, Tashkurtor, Dot Shpiagoim, Lenidia Matacha, Jithmon, Nun Namas, the Tona, Kurifalim, condemned. Surah Al-Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ar-Rahman Ar-Rahim. Maliki Yawmi Din. Këtë sure, çdo besimtar musliman që falet namaz e potencon në çdo namaz. Dhe njëkohësisht kur ai e lexon këtë sure, domethënë e plotson një fazë prej fazeve të namazit që është leximi i Kuranit. Mirë po, edhe pse ne jemi shembull jemi shqiptar, apo jemi në një nacionalitet tjetër, jemi rom, për shembull, kemi edhe turqeli, po kemi edhe bosnjak. Domethënë kemi nacionalitet të ndryshme që janë musliman, e kanë pranuar fenë Allahut dhe falin namaz me sure të Kuranit famëlar në gjuhën arabe. Përkundër asaj se arabët e kuptojnë atë që e flasim, faktikisht kur lexojnë elhamdulillahin, shumica prej tyre e kuptojnë atë. Edhe pse kuptimi dhe sqarimi i kësaj sure dhe i të gjitha sureve të tjera në Kuranin famëlar, jo çdo kush mund të i sqarojë, edhe pse është arab, edhe pse e din gjuhën arabe, ai nuk mund të i sqarojë atë. Nëse nuk i ka analizuar apo nuk i ka studiuar këta ajete të Kuranit famëlar. Ne, pasi që jemi në prej nacionalitetit të ndryshme jashtë asaj arabe, dhe që e lexojmë Kuranin famëlar në gjuhën arabe, dhe falemi në gjuhën arabe, dhe shqiptojmë ajetet e Kuranit në gjuhën arabe, pambasisht asaj se ne e bëjmë këtë që është obligative, ne duhet si besimtar, si musliman, të i dim disa regula të namazit edhe të i dim disa kuptimet këtire ajeteve që ne i shqiptojmë njëtën tonë për disku që falim namaz. Të i dim se qëfar thomi gjatë faljes namaz. Ne kemi subhane këllahume, o bihamdik, o të bare kësë më këvëtale dhe të gola e lajë gajrume. Këtë subhane e këndojmë çdo herë kur hijim në namaz. Dhe duhet t'ja di pak a shumë kuptimin asaj se çfarë jemi duke thënë. Pastaj lexojmë e'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kërkojmë mbrojtjen prej Allahut xhaleshanu, kërkojmë mbrojtjen nga Allahu xhaleshanu prej shejtanit të madhuar. Sepse kërkojmë mbrojtje nga shejtani, nga Allahu prej shejtanit të madhuar, por arsye se gjatë namazit, shejtani mos të ndërmjetëson, mos të hinë në ti dhe të të bëjë vezvese, apo të dekoncentrojë në namazin ta. Dhe ti e thua këtë fjallë, e audhu billahi minash shejtanir rajim, o Zot i këfuqishëm, më mbro mua nga vezët e shejtanit, shejtani të mbro. Dhe thua pasaj, bismillahirrahmanirrahim, në emrin e Allahut, mëshiruesit dhe mëshiruarësit. Dhe fillon elhamdulillahi rabbil alamin. Falënderimet i takojnë Allahut, i cili është Zot i botrave, i shumë botrave, jo vetëm i kësaj bote që ne jemi këtu, por është Zot i botës bimore, i botës shtazore, i botës gjinore, i botës njerëzore, i botës ahiretit, i botës së tokës dhe qiellit, i botës dhe shumë e shumë shumë botra tjera të cilat ne nuk i njohim, kurse Allahu është Zot i të gjithë këtyre. Dhe ti i thua Allahu, falënderimi të takon ti, sepse ti je Zot i botrave. Dhe i thua Allahu, ti je mëshirues dhe je mëshirbarës. Kur i thua se je mëshirues dhe mëshirbarës, kërkon prej Allahut që edhe ti të jesh mëshirues ndaj krijesa, sepse në një hadith kutsi duhet Errahimune, jerhamuhumur Rahman, irhamu men fil ard, jerhamuhum men fis sama. Errahimune, jerhamuhumur Rahman. Mëshiruesit, ata të cilët mëshirojnë,
ata cilët falin, ata cilët shtrin dorën e pajtimit, ata të cilët shtrin dorën e vullnetëris, ata cilët kanë muhabet nga me veti, janë të mëshirëshëm, ata rrahimune, jirhamu, ata njerës i bën të mëshirëshëm Allahu Gjellësha. Rrahimune, jirhamu, më rrahma. Mëshirëshit i bën të mëshirëshëm aji që është që e ka krijuar mëshirën, Allahu Gjellësha. Irhamu, men fil ard, thot në hadith kutsi Allahu Gjellësha. Tregoni të mëshirëshëm ndaj atyre të cilët gjenden në tokë, tregoni të mëshirëshëm ndaj atyre të cilët gjenden në tokë, në rrugën tokësore. Ndash ndaj kafshëve, ndash ndaj bimëve, ndash ndaj shtazëve, tregoni mëshirëshëm ndash ndaj njerëzve, do tregoje mëshirën tënde ndaj këtyre krijesave që ti je në jetë përditshme me ta. Nëse dëshiron që të të mëshiroj ai i cili është lartë në qiell. Irhamu men fil ard, bëhu i mëshirshëm me ata që jetojnë në tokë, nëse dëshiron që ai i lartë të bëhet i mëshirshëm ndaj teje. Dhe i thua Allahut, gjatë namazit tëm, Malik Yawmiddin, Ar-Rahman Ar-Rahim, ti je mëshirues dhe je mëshirëbërës që lëshon mëshirë, që bën mëshirë, dhe i thua Malik Yawmiddin, i thua Allahut me këtë fjalë, ti je sundues i ditës së gjykimit. Dhe kur ta thuash këtë fjalë, Malik Yawmiddin, do të hish pak e të analizosh se çfarë do të thotë kjo ti thuash ti Allahut sundues në ditën e gjykimit. Kujtoje veten tënde sikurse je në ditën e gjykimit. Dhe kujtoje veten tënde sikurse Allahu të thret në emër që dalish përpara Allahut me dhëndëllëri. Sa je i përgatitur ti për me dalë përpara Allahut me dhëndëllëri. Kujtoje, analizoje, studioje këtë punë mirë edhe jetën tënde viri pak për mas se ku e ke qu, si e ke kalu dhe si e duke kaluar dhe çfar ambicia apo vizione ke në jetën tënde të përditshme. Që të përmirësohe, sepse namazin është përmirësim, nuk guxon muslimani, besimtari të fale namazin dhe dale prej kësaj xhamie e të bëje punë të këqija. Absolut. Sepse, inna salate tenha anil fahshai wal munkar. Allahu që vesha në dhëtë namazin është aji cili të largon nga vepra të këqija. Fjallët, vepra, punët të këqija. Po kur ti del prej xhamis dhe përdor fjalë të këqija, apo bën vepra të këqija, çfarë do bie ke nga i namaz që e fale praktikisht? Momentin kur dalish nga xhamia dhe ti e fale namazin, edhe përdore fjalë të këqija dhe vepra dije se ai namaz që e ke falur nuk është pranuar te Allahu që e shanu. Se li namaz që pranohet te Allahu Xhelleshanuhu, ai besimtar që del prej xhamie duhet dalë i pastër, si në fjalë, në vepra, edhe në punë. I thua Allahut gjatë faljes namazit, Malik Yawmiddin, ti je sunduesi i ditës së gjykimit. Pastaj i thua, Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Pasi që e lavdrove Allahun, e falenderove Allahun me fjale Elhamdullahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yawmiddin, e ngrite lartë Allahun që e meriton atë vend Allahu, ti drejtohesh atij dhe i thua Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Me shumë kultur i thua vetëm ti të adhuroj, vetëm ti të bëj ibadet dhe vetëm prej teje ndim kërkoj. Njetën tonë përdiqme, prej askujt nuk kërkoj ndim përvese Allahut i cili është dhe ka krijuar ndimën dhe ndim që si ti ndimuaj robit e ti. Askush nuk mund kërkan të audëzoje me forcë e ta bjerë në gjami, por atë që e ka audëzuar Allahut, a i ka arë në gjami, dhe në shdo në falë në gjami. Atë e ka audëzuar Allahut, dhe
as kusht nuk mund të humbe ndonjanin të qese me zorë prej gjamis, sepse Allahu Gjeleshanu ashtë aji cili i lem të humbur njerësit të tjerët të cilët nuk vijnë në gjami, i ka lem të humbur. Të jetojnë salamadi, të jetojnë qishë dhun vetë ata, por këta që janë në gjami, edhe të tjerët që të vijnë, edhe të tjerët që kanë qenë, janë të udhëzuarit dhe janë të mbrojturit e Allahu Gjeleshanu. Ja kena abdu, vë ja kena sfejim. I thua Allahu në namaz, kur ti e në kiam, në qëndrim nalë, i thua, i ja kena abdu, vë ja kena sfejim. Une ti të adhuroj dhe une vetëm prej teje ndim kërkoj. Kesh kujdes, ta kesh mendjen, logjikën, trupin, edhe ta dish se ku je dhe çka je të vizanë Allah. E jo për shembull mendjen ta kesh te biznesi, a kënde i thua Allahu, unë ti ta adhuroj dhe vetëm prej teje ndihmë kërkoj. A mendjen tua shëtiti në dunja? E si kujton besimtari muslimanti drejtohet Allahut, krijuesit i cili ta din brendsinë tënde, në shpirtin tënde, zemrën tënde, mendjen tënde, ta din çdo gjë që ti ke paramenduar të thuash. Apo që nuk e ke thënë ai ti, e ti thua Allahut, unë ti ta adhuroj vetëm prej teje ti kërkoj, në anën tjetër ti namaz je dhe mendjen e ke drejtësisht dikun tjetër. Nuk është mirë. Se me lajke të cilët janë pranë nesh, këta me lajke i drejtohet Allahut dhe i thuan, filan fisteku me emër dhe mbi emër, të drejtohet ti o Zotë dhe tot, i ja ke nabudu ve i ja ke nestain, vetëm ti të adhuroj dhe vetëm prej te e ndim kërkoj, ndimoj ati robit, Allahut dhe Gjeleshanu dhe din se ai me një përpun se ka. Vetëm se e ka shqiptu me fjallë, apë mendje se ti përpun, askun se ti, se ku e ka pat mendje në i gjatë faljes e këti namazit. Pra ta si e t'jemi t'kujdeshëm gjatë faljes e namazit, se të Allahu Gjeleshanu nga ka tërhek vërrejtir dhe nga ka thamë. Fevej lullil musallim, mjerë për ata të cilët falen. Jo për ata që nuk falen, ata mjerë për ata shumë herë, po mjerë edhe për ata që falen, sepse nuk janë të koncentruar në namazin e tyre. Fevej lullil musallim, e ledhina huma në salati i usahu, që në namazin e tyre nuk janë të koncentruar, mjerë për këta. Për këta si e, kur e dit kuptimin e fjallëve që i thua, a fërsisht të dish kuptimin e asaj, dhe të hish në mbërëndësin e asaj që e thua, atër ti ndryshe do të thuash edhe ndryshe do të kryesh atë ibadet. Shumica e muslimanëve i kanë mësuar përmend çdo vakt dhe vazhdojnë të falen në këtë formë dhe kënaqësinë e namazit nuk e ndjejnë, shumë pak e ndjejnë. Arsia është se nuk e din kuptimin se çfarë është duke i thënë dhe çfarë është duke kërkuar prej Allahut të Gjithë. Dhe i thua pastaj ihdina sirata al-mustaqim, më udhëzon rrugën e drejtë, sirata al-ladina an'amta alayhim, në rrugën e drejtë, në rrugën e atyre të cilëve ti je i kënaqur me ta. Në këtë rrugë më udhëzon mua, gairil maghdubi alayhim. Jo në rrugën e atyre të cilëve ti je i hidhruar prej tyre. Ti nuk je i kënaqur me ta, jo në atë rrugë, por më udhëzon atë rrugën që ti je i kënaqur me ta. Vëllet dalin, amin, o Zot, pranoj e këtë lukë. Thomë i fut, elhamdulillah, amin, o Zot, pranoj e këtë lukë. Që do të toder, se e gardë dhe koha e falis në vazë dhe jacist, o zbonove më shumë, a fërsisht kjo është kuptimi i surës të cilën ne e këndojmë gjithmonë në namazet që ne i falim. Vëllet, amin.